A përshkrim të ashtë të stacionit meteorologjike në Ferizaj, po besoj ati e kemi edhe Besim Aliun, sepse është një ditë e rëndësishme sot për këtë ata që merren me meteorologji, si një fushë, si një shkencë që jashtë zakonisht e rëndësishme, edhe secili prej neve edhe mund të mos e dim, si më thonë, për këtë shkencë, për ato specifikat që i ka, po në bazat ditore interesohemi për motin, apo jo. Secili prej neve kemi aplikacione ose dëgjojmë ose shohim, sepse jeta jo në forma të ndryshme është e lidhur me ato që ndodh në natyrë, në parashikim të motit. Mirate, do të lidhemi drejt për drejt me zotrin Aliu, e kemi nga stacioni meteorologjik në Ferizaj, atje ku po rrezon dielli, edhe na tregon edhe për momentin sa është temperatura maksimale. Sa shkoi Besim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes për ju dhe shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Besim, po ti plan sa është temperatura aktualisht, se tregum sa është maksimale, sa ka më qenë maksimale. Po, momentalisht temperatura në qytetin e Ferizaj është 3 gradë Celsius, maksimale do të jetë nga 12 deri në 14 gradë Celsius. Qyteti si zakonisht më të ngrohtë do të jetë qyteti Prizrenit dhe qyteti Gjakovës, kurse qendra tjera të Kosovës do të kenë temperaturat nga 12 deri në 13 gradë Celsius. Mirater, urime dita juaj, me qenë se sot edhe shënohet dita botërore e meteorologjisë. Faleminderit, faleminderit juaj. Në fakt është 72 vjetori themelimit të organizatës botërore të meteorologjisë, apo jo, Besim? 72 vjet më herët është themeluar kjo organizatë, apo? Po, pikërisht në vitin 1950 është formuar organizata botërore e meteorologjisë si pjesë e agjencisë së Kombeve të Bashkuara dhe me qendër në Gjenevë të Zvicrës. Do të thotë si vjet feston 72 vjetorin me motën paralajmimi i hershëm dhe veprimi i hershëm. Do të thotë motoja për këtë vit është paralajmimi hershëm dhe veprimi hershëm, që në kupton se nëse ne si parashikues dhe gjithë bota, domethënë njerëzit që mirë me këtë kusht, paralajmërojnë më herët ndonjë fatkeqësi që mund ndodh në troposferë, atëherë edhe sigurisht edhe dëmet do të jenë më të vogla për shkak të intervenimeve me kohë. E mirë, qysh gjendet Kosova me stacionet meteorologjike? Ne dim që janë disa stacione sa janë këto të pasuruara me teknologjinë më të re. Po, sigurisht se Instituti Meteorologjik i Kosovës për momentin e ka një rjet të bukur të fuqishëm me stacionet meteorologjike, me 12 stacione automatike shumë të sofistikuara, të cilat janë të shpërndara në gjithë territorin e Kosovës. Kemi në vise malore në Dragash dhe në pjesën e Podijeves në Shajkoc. Pastaj kemi në Tugjes në Kamenis, atje stacione meteorologjike në vise të larta, por që edhe në vise të olta. Kemi stacionet të cilat bëjnë moqen e dukurive dhe elementeve meteorologjike në gjithdo 15 minut. Është e mire se si vitin e kaluar, do të thëtë kemi vendosër, në faktikisht vitin 2020, stacionin meteorologjike edhe në Istok, ku atje kemi erën atë fuqishme dhe tani qytetarët e Istokut dhe të Malisheves, edhe në Malisheve kemi stacionin meteorologjik, mund të dinë se qëpar erën atë shpicit të erës kanë në gjithdo kohë. Do të thëtë, ato shënime që regjistrohen në stacionet tona automatike na vijnë në databazë në çdo 15 minuta. Do të thotë Instituti Meteorologjik Tiran mirë shumë me teknologji, kurse sa i përket stafit, to gjithmonë kanë pas ankesa në televizion në ju, ne me staf jemi shumë, kemi një staf simbolik dhe kujtoj që ministri Aliu do të ndërmerr ndonjë strategji, me qenë se një strategji e kemi tash, instituti është duke punuar, por uroj që të jetë edhe në praktik, sepse me strategjinë e përmirëmi qysh mati, por kjo strategji kujtoj se do tjetë më serioze dhe do të rritet numri i punëtorve, pasi që në sektorin e meteorologjisë jemi shumë pak një numër simbolik dhe këtu të dhona, këj numëri madhë i dhonave që miret nga stacionet tjera meteorologjike, është e pa mundur kjo staf ka që i vogël të i përpunoj ato të i analizoj dhe të i krasoj pasaj me vite tjera. Me gjithë atërë, besim me gjithë vështirësit me cilat ju balavacioni në baza ditore, arrini me bo një pun të shkëllqyshme, edhe këto po jathojnë pej përvojë, sepse gjithë ditë na gjithë me gjithë të referohemi këtyre të dhënave këtyre, si me thonë, kësaj punë që ju e bëni edhe e dim që është me një sakci të e për të madhe dhe pra në e kemi edhe besushmërinë, po jo, për juve edhe në emër të shikuse, po e marë kështu guximin, me thonë. Po, besim, e di që, si me thonë, nuk është letë dikush me dalë si meteorolog, po jo, është një fushë kogja specifike, edhe i ka të vështirësit e veta si fushë. Si profesion, si është kjo punë? Se, akronit jam mërmendja ka njerë që mundet me matë erën. Unë jam për shumë dhe ekspert i erën, s'besim. E di që matë agroni erën, edhe është i sakë agroni.
Një meteorolog i mirë mund të jetë skan. Jo, unë e mati me dorë, flanza e mati me flok. Qështë shkojnë flok? Skan i mirë i përkushtuar, një gjeograf mund të jetë edhe meteorolog. Po qysh, ai pasaj pasit pranohet në institut, ai do t'i ndjek disa trajnime të fushës e meteorologji, sepse vetë meteorologjia është deg e fizikës, apo më mirë me thonë fizikë e atmosferës, ku përcilën elementet dhe dukurit meteorologjike në troposferë, sepse të gjitha këto elementet që ne i regjistrojmë në tokë janë nga troposfera, sepse mbi troposferë meteorologjia nuk ka përparësie, fondo është pak rëndësi për fushën e aviacionit, por jo edhe për meteorologjinë e përgjithshme. Do të thotë, thash se ky numri kaq i vogël në Institutin Meteorologjik Kosovës, me këtë staf kaq të vogël, kujtoj se në Tarmën do të krijohen kushte, faktikisht kushtet janë, teknologjia është, por Ministeria do të kujtoj në këtë drejtim që të arritë numrin e punëtorve. Për arsye se thash jemi në numër shumë simbolik, unë me vërtet bona 22 vite në këtë institucion që punoj, por gjithmonë me shpresë, shpresa është ajo që neve po na mban, për arsye sepse në kundërtën me vërtet do të dhe më të voheshemi në këtë fushë, sepse të punohet me një njeri është paksa e rëndë dhe shumë e vështirë, por që kujtoj se në Tarmën do të kemi ditë më të mira. Okay. Kur do si të vjen ai informacion besim që e kuna ki? Edhe neve shpresa na mohon për këto ditë me diell, kështu që. Edhe po. Gjithkusi bashkë shpresat ku mundet. Jo, e kishim edhe ato, nuk e di, nëse na ke ndjek fillim ose jo, thash kur e kemi në orën 8 e pak minuta besimin kemi me pyet, a më jam ndru vendin teshave? A më zonën su teshave? Po, sigurisht se temperatura do të rriten, po. Temperatura do të rriten tani vetëm minimale të përshkojnë duke u rritur dhe ato edhe maksimale, sot do të regjistrohen diku 13-14 gradë Celsius, nesër 16-17 e deri në fund jo nga 16 në rrashën e Kosovës deri në 18 gradë në rrashën e Dugagjin, kujtoj se do të kemi temperatura të mira, por me 28 aty diku në 28 mars do të jetë një front me vranësira të dendura, të cilat mund të shkaktojnë çrregullim të përkohshëm të motit, por që nuk do të kemi reshje në sasi të mëdha, mund të kemi reshje rika të dobta, por që reshjet parashikojnë të jenë në fillim të muajit prill. Do të thotë me një apo të prill do të kemi reshje pak sa më intensiv. Nuk është që bien temperaturat. Jo, edhe me borë kemi përfunduar për këtë sezon, a? A janë shkuën plakat po të vetë? Jo, nuk mund të themi se kemi përfunduar sepse statistika tregojnë ke diçka tjetër. Çka tregojnë? Tregojnë se në shumë vite në muajin prill kemi pas reshje të bore. Do të thonë deri me 4 apo 5 prill kemi pas për ato reshje kanë qenë formë slote, por që kanë ndikuar shumë negativisht në fushën e pemtaris, pasi që degët e pemve janë mbushur, do të thonë me sasi të mëdha të lagështisë dhe kanë krijuar pesh, janë thyer degët e pemve dhe kanë shkaktuar dëme sidomos në rendiment. Dhe ato temperaturat minus që do të jenë përkohshme, urej që mos tjenë, po zakonisht tash statistikat të regojnë se kemi posa dhe me jetë, ato ndikojnë negativisht të lullet e pemve, parësujë se janë disa pemve të cilat janë të hershme dhe lëzojnë ma herët se pemve tjera. Po, besim, shumë suksesi, besim, edhe po shpresoj që ju me posë shumë ma letë me kry punën e juj, një punë që vërtet është jashtë zakonisht prej neve që kemi, si me thonë, kontaktet të gjithdo ditëshme me juve, është një punë që e vlerësojmë shumë, sigurisht një kontribut që ua vlerësojmë shumë, dhe sigurisht të qytetarë mandej e vlerësojmë këtë, se në basë të asoj që na e thejme, ju e thoni, vendosin që me vishë sëtë për shumë, ose që farë planë me bo sëtë për ditën, edhe jeni jashtë zakonisht të rëndësishëm. Faleminderit për këtë gatishmëri me qenë me ne e me shikues të programit të mëngjesit në çdo javë të Aliu. Faleminderit për juve punëtor. Gjithashtu e gjithë mirat. Gratë, do të vazhdojmë tutje me një blog të shkurtër marketingu dhe më pas. Veç pak sekonda, më pas një bisedë në studio, shumë interesante.